Redaksia e Austenit mblidhet për numrin e ri të revistës. Gazetarët u kthyen nga shërbimet me fakte të reja jetësore. Bashkëpunëtorët sollën shkrimet e tyre e tani diskutojnë se çdo të futet në numrin e ri. Më së fundi zgjodhen karikaturat e reja për numrin e ri të revistës. Pas kësaj, materiali letrar vjen në duart e tipografëve për të shtypur e lidhur revistën e re. Osteni është revista më e rëndësishme në Londër. Kjo për arsye të ndryshme. Diku rreth mbarimit të luftës së parë botërore ose më saktë nga viti 1945, ishte Nako Spiru, ai që e krijoi Ostenin si shtojc të gazetës Bashkimi. Sigurisht unë jam rritur me revistën Osteni, ka qenë një fat për mua si fëmijë që jam rritur me emrat më të njohur të letrave shqipe. Edhe kjo fal babait tim i cili duke drejtuar revistën Osteni, më parë ka qenë gazetar në Zërin e Popullit, ka qenë gazetar special për reportazhin dhe rreth viteve 70 me vendim të Komitetit Qendror të asaj kohe, sigurisht emëruan kryeredaktor të revistës Osteni. Ka qenë një gazetar shumë i zoti, së bashku me Dritra Gogën, Ismail Kaderen, Vanjush Gambetën, Petro Markon, gjithë kanë qenë, Petro Marko ka qenë në Zërin e Popullit, por ishte një staf shumë i talentuar gazetarës të asaj periudhe. Me sa duket, Niko Nikola thoshte gjithmonë që mua më çua në Osteni që të dështoj. Një njeri shumë pasionant dhe me një inteligjencë mbi normale, do të thotë, ka një fenomen mat. Edhe për këtë jam shumë krenare. Diti të ringjalli këtë revistë e cila godiste brenda kuadratit të kohës, brenda të gjithë ideologjizmave që përçonte dhe jepte koha e komunizmit, pikërisht këtë revistë. Hapi parë që bëri ishte sjellja në redaksi e të gjithë shkrimtarëve. Dhe shpreha e tij që me cilën dhe matë jam rritur ishte në një redaksi që nuk shkel këmba e shkrimtarit, ajo ka destin ose fat të atrofizohet. Unë kam vajtur në Osteni në 71. Deri në 91. Osteni, kur kam vajtur unë, ka qenë ne të vetëmin që jetonim në një shtëpi private. Në katin e poshtë më ishte familje dhe kur ata vinte dreka, skujdin gjëra të era na vinte neve, edhe ne në katin e dytë. Po ishte redaksia një vëmuje madhe. Kja ndej pastaj jelë në Ministrinë e Industrisë. Pastaj kja tjenë në atë të rilindja dje. Osteni ka qenë një revist, jo edhe humoristike, edhe një shkollë për gazetarinë. Vajta në Idrës Centralë në Firës dhe vendosa të bëj një kritik për ndërmarën e furnizimit punëtorëve. Dhe shkoj në i klub, kërkova një racion salam dhe një tek e raki. Kur shofon barakeri, ose ai i zoti klubit, në vënd të gurë dhe peshores, vendosa nga ana tjetër, po një copë salam, po salam i vyshkur. Peshon dhe salamin me salam. Të nesëme në erdhën Tiranë, bile shkroj dhe rrugës e tonë, dhe do zohë. Ne more le zohë. Qeshi, mire ke bërë mërë djallë, tha, po do të bëtojmë, tha. Do të bëtojmë. Si përfundim u bëtua, u bë një sherri madhë, sepse ishe trajtimi punëtorve dhe ngrijemet madhë atëherë, vjedhje e hapërës. Pasta i vajta në Lezh, dhe një 3 vjetë, në vitin 77 u emrova redaktor. Në njësë në steni, aty filloj. Ka qenë një revist plot vrull dhe me talente të reja. Në ato vite u forcua sektori i karikaturës. Erdhën nga Instituti i Arteve, nga Dega i Pikturës, Ilir Pojani, me Dibe Lortaja, Agim Sulej, Bujar Kapergjiu, forcua sektori karikaturës. Kurse nga gazetaria, ishin figurat shuara të humorit, Dionis Bubani, Sabri Godo,
Shamil Bugjeli, Misho Kalamata, Drita Roagoli, Gaqo Veshi, Jusk Borobojka. Ne punuam deri në 92-shin, kur u shkri Osteni. Niko Nikola ishte një gazetar me horizont të gjerë, me botë shpirtërore gjitha që të gjerë, njeri që i donë të njëzit, prandaj edhe donë njëzit. Unë di që ishte edhe trim në atë kohë kur censura kështë arritur kulmin e egrësis, arriti më botoj dikur dy faqe në Osteni, në të dyja faqe të ilustruara nga Indieri Barri Fico, ishte koha kur flite kundër burokracisë. Dhe fabula njëra, po them, ishte kështu. Mblidhen kafshë të pyllit, Luani ishte kryetari, edhe titulli ishte kryetar si në komunizm, jo, po themi, mbreti, ashtu. Tashti shtrohet problemi, thot Luani, mëre, shok, thot. Ne në takon të bëjmë autokritik, se baza ka të metat e saj, po edhe ne kemi përgjegjësi për bazën e për veten tonë. Dhe duhet luftojmë burokracinë e korrupsionin edhe të primet. Për shembull, unë, si kryetari juaj, kam të drejtë ta 4 zebra, po unë kam grëngjasht, i dhe të rrëllë për e qatë tjerë servizme, po ne me zhitë kemi një kryetar, të jemi shumë tash. I dhe të nën kryetari i parë, ujku, thot edhe unë, 6 dele kam drejtë ta, po unë kam grën 8. Po edhe ty me zhitë kemi, edhe ari ju nën kryetari i dytë, kështu. Në fund salë, ishte një gomarë, i gjakosur në turi, dhe po qante me dënesi. Thot Luani, pjetër një më qekaj, e pjetë në të, qarë kemër i thot? Shoku kryetar, tha, edhe unë, tha, kam mirë në gjemba, tha, që më takonin të athot, po unë te kaluva, lorë në gjemba, e nga më shumë nga sa duhet. Po të shembli dhe mi kotë, me thot, bimo të këndi, kërna i ka fa nga omari, tha. I po ishte me zarar, kur e botoj nikua, Bo, bo, tha kopi, bo snap. Gjej në njëta ishim ullur në tyrë ka e bongë, sa tje. Po finim, me në qikë, me meze. Mare, tha, bre, në gjitha, nuk e di si do vej kjo punë. Më në fund, kaloj një avë, dy, tre, se mund të thiste një titona, ishte një buri miraj, po, më thënë të detyrë, në shefi sektorit, kom të cindorë. Nuk më thërë këtë dhirimiti, tha, se të gjitha o gomar, tha. Mua shumë do me ikti nga puna, ta se shmizit. Zoni pare se kam qenë edhe gazetar zhene po, po ty do dhini në ekorat. Pra ishte trim, Nikua, një organizatori jashtë zakonshëm, me një humor, kur qeshte Nikua i qeshnin edhe syt, edhe goja, edhe fjalla, i kishte lezet. E thash që për para të gjithë e donim, dhe të gjithë e nga donë. Erdhen kinezët, u fut një loj shprehe që ne në duk pak e qëdiqme, që i thëshën, tjetë personaj kërësor i tërgimit ose i romanit, tjetë një personaj pozitiv. Aji që folë kundra, që në fillim isha unë, të tje, po, më të bërja bëja gjoja, po ja bëja pyetja vetes, si mund tallim me njëri unë, që është njëri mirë, që është i pashëm, që është njërzor, që si do tallim me njëri unë, të tje? E para, e dyta, njërës me të metafizike, një shkrimtar nuk duhet të prejke. Më duket edhe drejtori, këte në e përqende, do më thonë, në e thoshte. Pra, atëre, pse do të bëjë unë tërgim në humoristik? Do të bëjë për një njëri i cili punon keq, nuk zbaton regullat me lafe, pa kërësysh pozitiv. Kam shkruar të Osteni, nga vitin 1978. Deri 55-56, domethënë gati një periudhë 10 vjeçare. Kisha hyrë në autobus me gjithë kalamaj dhe gronë, me gjithë rraqet, siç merrnim atë. Ato. E tjera, edhe do ngjiteshim tash, do shkonim në Kruj atje. Edhe kishte ndaluar autobusi, isha i mërzitur apo i vjen se si kështu. Edhe kthe kokën janë këtë pozicion siç janë kështu. Edhe shoh një pallat sa i silikatin, edhe kur kishte ndaluar, edhe vënë një tub. Kullimi të ujrave të qatis atje, edhe dikush atje lart, kishte nxjerr tubin e që lashim në atëre me kanoqe me atë bajgurit, ku vdonë që një gjithë të tymin e zi, e kishte futur tek kolone shkarkimit, të ujrave të qiu të palatit.
Po, sa i zgjuar, sa bukur e kapi, do më dhënë që nuk e ndosë. E, dhe, më shkoj ndërmë, ky po lakatymin, latymin, thoi se. Latymin, sa të bëjnë gjysë më nore e rrugës, se s'kishe ku të shkruja. Sa shkon shpi, shkarkova, ato e tje, edhe thasht ta ta shkrujës. Shiko, Osteni, do më dhënë, kishte karakter humoristik në aspektin, por, Elian, duhet a di se domodin, të gjitha subvencionoheshin, mbaheshin nga partia në pushtet. Ata i dinin fare mirë ne, kupton që ishte politik, humoristik, politik, shanjë imperializmin amerikanë, revizionizmin edhe këto dukurit tona. Imazhi ishte i bukur, i këndshëm në një aspekt. Po fjalët ishin edhe që themun, pusin dhe në burë, kupton? Redaksia Osenit në atë kohë ka qenë në Bulevard, ku është ka qenë Gazeta Zëri Popullit Godina. Aty ishte një godinë që ishte edhe një disa zyra të kishës ortodokse. Megjithatë, tek dera ishte një tabel, një pleqami që shkruante Hosteni. Natyrisht me atë ndrojtjen e parë, e kupton se si, fillova të gjithë shkallët dhe kur në moment isha në katin e dytë, aty ishte revista Osteni. Zyrat e revistës Osteni fillova të shikoj me radhë dhe më kapi syri tabelën tek dera, karikaturistët, ato që desha unë. Trokita në derë, dëgjova një hyrë, shtyva derën, dhe me të vërtet për balmeje ishte një burr në tavolin me disa letrat hapura dhe të cilët duke që po vizatante. Dhe ky ishte Zef Bumçi, mjeshtër i madh, që u themi baba i karikaturës. Kënaqësi për mua, e kupton që e pash për herë të parë, dhe ashtu i ndrojtur si fillestar, i thash, kam ardhur sepse kam sjellë disa karikatura. Ashtu, ti shofta, ja dhash karikaturat, i pa me shumë vërejtje, dhe pastaj më tha, veti ke bërë, normal thash, veti ka bërë, dhe më thënë, nuk janë të kopjuara, jo, po, juve vizatoni, vizatoj vazhdimisht, tha, po, i thashun, po, unë nuk jam në shkollën, në Akademinë e Arteve, në Institutin e Arteve për pikturë, sepse ai ishte mësuar që shkonin edhe studentë të tjerë, siç ishte Saboti Gjaferri, siç Lambi Blido, që ishin student për pikturë dhe merreshin edhe me karikaturën. Unë thash, nuk studioj për pikturë, thash, unë studioj për aktor. Qeshi kështu dhe më tha, do të thonë vizatoni, po, a mundet tha të bëjmë një provë? Me kënaqësi, thashun, më dha një copë letër dhe lapsin dhe unë vizatova 2-3 figura. Me sa duket, ai u bind që unë vizatonja dhe këtu i kisha originale. Dhe me kënaqësi, tha, po i shikoj, tha, dhe do t'i botojmë, tha. Dhe me të vërtet, në numrin që doli pas disa ditësh, ishin të botuara karikaturat e mija. Një kënaqësi e jashtëzakonshme. Un kam një eksperiencë familjare me revistën Hosteni. Familja ime, madje më mirë babai, ishte abonuar në këtë revistë dhe mbaj mend që çdo dy javë ishte, po themi, si ditë e shënuar ose veçantë sepse na vinte revista dhe lexonim. E lexonim prindërit, po e lexonim edhe në fëmijët. Madje kam disa ekzemplar që ende i ruaj në familje, në bibliotekën e familjes, që tashmë janë më shumë relike të leximeve të dikurshme, të leximeve të para viteve 90. Im at vetëm se lexonte Hostenin në një farë mënyrë bënte humor mbi humor, kalonte në një gjuhë pak thumbuese duke interpretuar pjesën e karikaturave, të historive gazmore që ishin aty të shpotive dhe të gjithë përmbajtjes si kishte Hosteni, sigurisht nuk shihej me sy fort të mirë nga shokët e vet, nga farefisi, ndoshta nga komshitë që na rrethonin, sepse kemi parasysh që jo të gjithë abonoheshin dhe shpesh historitë e gazetave ose të revistave bëheshin dhe objekt të diskutimeve në shoqëri, në komunitet e tjerë. Do të thash për babain tim, poet, gazetar i cili ka punuar 80 vjet në revistën Hosteni. Më kujtohet një episod, sepse ishte shumë e vështirë gjeje tema
për të kritikuar, thash duke marrë parasysh që mos i shkelje në kallë një njeriu të fortë. Sepse dhe atëherë kishte njerëz të fortë, sepse ishin njerëz të veshur me pushtet dhe ishin aq të fortë sa me thënë të drejtën të bënin gjëmën. Gjëma ishte një transferim, që po transferimin do thoshte mund bisi edhe shpinë që kishte për gjithmonë. Baba im hiku e dërguar me detyrim vullnetar në Lezhë. Ku ne jeti 3 vjet, ku miqësua me njerëzit, edhe me drejtuesit e atëhershëm të komitetit ekzekutiv, apo dhe të partisë, sepse partia ishte në komandë në atë kohë. Kur erdhi në Ostenin, duhet bënte patjetër një reportazh, se ishte dita e 8 marsit, e zgjodhi jo si më të lehtë, po me që ishte terreni që njihte më mirë ishte Lezhë. Dhe konstatoj që në qytetin e Lezhës, apo më gjerë në rrethin e Lezhës, të gjitha vendet kyçe ku duhet punonin gra, si shitse, mësuse, kudion, kishin vendosur burra, drejtora shkollash, ndoshta edhe drejtori i ndërmarrjes artistike që ishin gra, ishte burrë, nuk jam i sigurt për këtë, po qarkullojnë anekdota që në një vend veriut kryetari i organizatës gruas ishte burrë. Dhe i mat bëri një artikull gëzuar 8 marsin burra ku e vitetonte këto të meta për atë rrethit Lezhës. Natyrisht redaksia e mirëpriti, lexuesit e mirëpritën, por ngjalli zemërimin e krerëve udhëheqës të rrethit, të cilët i mbajtën mëri për një kohë gjatë, sepse ky ata e trajtuan si një njeri bukshkali i cili u shkeli domethënë u nxjerrë të metat në një kohë që kishte jetuar me ta për 3 vjet. Kjo është një histori sa sot na duket përqeshur, patjetër ishte shumë e dhimbshme, sepse etiketoheshe me shumë epitete. Fillova punë rastësisht tek Osteni. Ishte një konferencë talenteve të reja në Durrës, ku ishin të ftuar natyrisht ata që premtonin në letërsinë shqipe, në poezi, në prozë etj. Etj., po jo në humor. Jo në humor. Unë isha në tavolinë me Fatua Sarabin, me poetin, dhe ndërkohë aty ishte Dritra Golli, Dalan Shaplo dhe Niko Nikola. Njohja me Nikon ishte aty, por fillimi me Ostenin ka qenë më hershëm. Unë kam qenë bashkëpunëtor, kam shkruar te Osteni me pseudonime natyrisht. Cili ishte pseudonimi? Pseudonimi i parë ka qenë Maqo Prokopia. Pastaj ndryshuan sipas kohëve, sepse nuk mund botonim edhe shumë shkrime me të njëjtin pseudonim. Edhe emrat përdoreshin. Por përdorimi ne nuk jemi futur asaj në atë kohë, kësaj pune pse përdoreshin. Por mundet, sot duke e gjykuar sot nga larg, mundet tjetë edhe kjo, që Osteni funksiononte shumë mbi bazën e letrave anonime që vinin dhe ankesave që vinin nga populli. Jemi një popull që kemi shumë qejf këtë punën e letrave dhe të spionimit. Dhe duke ardhur shumë letra, ne i verifikonim këto. Shkonim i verifikonim dhe nuk mund të vinim emrin ton, për shumull, një kolegu jon, për shumull, Fatmiri, që njëhej si Lipe Kopani, në ministri askush nuk e dinte, nuk e merrte vesh, se Fatmiri ishte njeriu i ministrive, për ditë kishte nëpër ministri. Niko Nikola ishte një mjeshtër, ishte si thua një trajner i shkëlqyer. Dinte ku ti vendoste ushtarët, dinte ku ti vendoste të gjitha figurat që kishte, dhe kishte ndërtuar Ostenin me dy skalione. Skaloni i parë ishim ata që punonin në redaksi, që ishin si thua këmsoria. Me gjithë se nga kishtë dhënë dhe mjetë, unë kisha një motor, për shumë, më zëtëri, me cilin bridhja. Por, ne ishim ushtarët, ne ishim këmsoria që venim, verifikonim, bënim shkrimet, i bënim gati, dhe pas nesh, ishte artilleria e rëndë. Ishin bashkëpunëtorët e Ostenit, të cilit ishin humoristët me emër, ishin figurat e njohura të humorit, të cilit ai nuk i përdorte vetëm për të botuar tregimet e tyre, por i përdorte edhe për të bërë shkrime. Për shembull, një nga njerëzit që bënte kryeartikujt e Ostenit ka qenë Sabri Godo. Sabri Godo merrte materialin bruto që mblidhim ne dhe bënte kryeartikullin që botoi në faqen e parë të Ostenit. Do të thënë, Niko e përdorte këtë në një mënyrë të shkëlqyer. Unë ka filluar punë në revistën Osteni në fund të vitit 1985 dhe kam vazhduar deri në fillim të vitit 1992. Fillimisht kam punuar në sektorin e skicografisë si karikaturist, dhe pasi a një viti kam kaluar redaktor gazetar pra, ku gati 20 ditë në muaj shkoja me shërbime dhe këto naturisht që ishin ndër ditët më të luntura për mua, ashtu si kurse ma merë menja për çdo gazetar të ri. Ju më pyesni se cilat kanë qenë eksperiencat ose eksperienca ime më e mirë dhe cila ka qenë eksperienca më e keqe. Gjithë eksperiencat nga puna në revistën Osteni janë të mira, vazhdoj të ruaj kujtime dhe krenohem
se kam ca të tregoj kur takohemi me kolegë, qoftë asaj kohë, qoftë me kolegë më të rinj. Revista Osteni ishte një medie, ishte një organ shtypi specifik, ishte i vetmi organ që kishte dorë të lirë të ushtronte kritik për realitetin socialist shqiptar, natyrisht brenda kornizave që kishte krijuar dhe që lejonte vetë sistemi. Por, si që na patë thënë dikur një mysafiri huaj që erdhi tepër kurreshtar në redaksi, Osteni ishte një zë që tregonte se në Shqipëri jo gjithçka ishte rozë, jo gjithçka ishte shtruar me lule, si kundër pretendonte sistemi dhe propaganda e vetë. Në fillim mbaj mend kam ilustruar një tregim të Aroslava Shekut, mbi një ushtar në front, që shikon të dritën e një shpije natën, ku kishte jetë në atë shpi me indritare të kuqe, dhe këtë i gjonë të predat e artilleris në mbra për kurizit. Ato paguajshin mirë shmimet e Osterit, unë mora më pas me kopertinat kryesisht, edhe dy kopertina në vitë, se dyrë një javë dilë të revista Osteni, dy kopertina ishin vërtet të banin mirë në një fjallë ekonomikisht. Natyrisht, si që ishin bitën dhe atëre. Por e bukura atyre viteve ishte sepse arrita të njohë gjithë artilerin shqiptare të karikaturës, gjithë fenomenet, gjithë atë humorin, gjithë batutat e atyre viteve me cigarë në buzë, pa cigarë në buzë, me një aromë pache në mëngjes, me një aromë kafe në mëngjes, vinë të gjithë të qeshur që sillin artikujt dhe kanë qenë artikujt shumë të mirë. Lartë, në sallat lartë ishin shkrimtarët. Dhe ata që me ndërsa në zyrat poshtë ka qenë si Niko Nikola që e mbajti dhe e mblodhi karikaturën shqiptare po dhe botën e shkrimeve humoristike. I kishte shumë për qef artistët dhe salën tonë na i bëri si bagjë në ato të Parisit me gjamë si për që ne shikonim gjithë rije dhe atë shiut ose gjethet e vjeshtë në Shqibinin apo të barkun e maceve kur kaloni në një shpite tjetra. Po, unë isha i ri ende viti 1985, kur u afruam të revista Osteni, aty kam parasysh një sallë të madhe, në ku përballë shikoi mikun tim të paruarin Dimitër Ligori, dhe në krahët majt të talentuarin Ilir Pojani, të cilë na prisnin me shumë dashuri, dhe pasi debatonim dhe trajtonim çfarë tema duhet të punonim dhe të vizatonim për kohën, gjiteshim pasaj në katin e dytë, ku ishte Niko Nikola, i cili ishte drejtusi këti organi, dhe aty ishtin pena shumë të forta, jo vetëm artin e vizatuar, artin grafik, por edhe në artin gojor, ishin pena si Dritroa Golli, Sabri Godo, Gaqo Bushaka, Gaqo Veshi. Kur dora për e të parë që do dilja për kontrol nga Osteni, Gaqo Veshi, mi bëjë mi shtrejnë, më kupi kraun dhe më tha, pullumë, ti nuk je civil, ti je i veshur. Prandaj, kur të darësh për kontrol, në çdo vend që të shkosh, mundohu që ti rregullosh punët dhe të lësh përshtypje të mira dhe marrëdhënie të mira me ata që ti kontrollon. Sepse këtë vend nuk e rregullon dot një byro politike, jo ta rregulloj Hosteni. Merresha me letërsi, më pëlqente shumë letërsia, satira dhe humori. Por ndërkohë, revista kishte nevojë edhe për shkrime problemore siç ishin në atë kohë. Dhe unë bëja shkrim i dërgoja. Ka qenë viti 81-82. Sipari një herë duhet të kuptojmë në çfarë përmbajtje dhe në cilat kohëra lindi dhe u ftoi revista Osteni, që ishte një revistë përgjithsisht themi e satirës, ku pjesat e saj themi pas Luftës së dytë botërore lindën në një formë dhe në një format tjetër. Por gjatë viteve deri në prag të viteve 90, themi, pasoi një lloj metamorfoze brenda vetes. Sigurisht kur flasim për metamorfozën e një reviste, kemi të bëjmë edhe me metamorfozën e përmbajtjes saj, e cila nuk ndryshoi thelbin, nuk ndryshoi qasjen, por mbi të gjitha e pasuroi vetveten me artist të ri. Pasi revista Osteni, në kryefjalë kishte fjalën, por kishte edhe imazhin, të ndërthurur bashkë me njëra tjetrën. Dhe në këto kontekst, ajo kryu një estetik të saj. Dhe sigurisht, duke shkruar pena të tilla të forta, ishte pa mundur që revista të mos merrte frymë ndryshe. Kjo revistë historike në
në përçimin e tematikave të Shqipërisë asaj kohe të parë në dy kahe, pra i botonte por duke ruajtur të dy kahet, pra dhe të mbrohi, por dhe të sulmonte, u bazua në dy shtylla kryesore. Folën çik për letërsinë, por një vend shumë të rëndësishëm në rritjen e revistës Osteni ka pasur karikatura. Ndërtisa që shikoni pas shpinën sinde, ka qenë baza ose zyrat e fundit të revistës Osteni. Derisa në fillim të viteve të demokracisë u bën zyrat e Rilinjës Demokratike. Nga të gjitha materialet që unë kam shfletuar apo lexuar në lidhje me këtë emision, më ka rezultuar që revista Hosteni është një nga më të mrekullueshmet që kanë qenë në këtë vend. Gjithsesi, kam kuptuar dhe nëm kuptuar që në Hosten fjala kishte rëndësinë e vet, ndërsa për mendimin tim imazhi ishte më i fortë se fjala. Çfarë dua të them? Karikatura, vizatimet, pamjet grafike, të gjitha këto që përbënin artin pamor të revistës Hosteni, për mendimin tim, kanë qenë më të forta se fjala. Edhe diçka tjetër, Hosten është një shkop i gjatë që shërben për ngacmuar qetë. Ka rritur deri në 60.000 kopje revista Osteni. Domethënë një shifër rekord që sot nuk ka rrjet, por ndërkohë ishte një dua të them edhe këtu që vërtet ai ishte një njerëz që nuk e ngatronte shumë, nuk e përzihente familjen me punën. Pra kur ai vinte në shtëpi nuk diskutoj më, pavarësisht ai rinte shumë pak, e konsideronte revistën Osteni familjen e tij të madhe. Vërtet ishte shumë rigoroz në kërkesat që duheshin për të mbajtur në këmbë këtë revistë, por mbasi mbaronin punën, ata ishin përsëri të gjithë bashkë. Dhe mbasi mbaronin dhe aty ku shkonin për të pirë një gotë verë ose diçka tjetër për konsumuar diçka, ndalesa e fundit ishte në shtëpinë tonë. Unë sa kisha ardhur në Osteni, s'kisha as 6 muaj. Dhe kisha vajtu në Peshkopi, kisha bërë një shkrim për ndërmarrjen e ndërtimit. Letër pazarësi, të shumë, me kjo artikull. Kur një ditë bje telefoni, e moronë. Ku shini, e petë. Tha, jo ku shini, tha, po cili jini, tha. Mirë që si thashe i kroju. Atere, u e këthe vonë të. Atere, cili jini? Kryetari këshirit ministra, dhe tha, me qëvë. Bo, thashtu, në mbeti telefonin në dorë. Tha, kam revistën Osteni këtu, tha, janë të vërteta këto që thonë ju këtu? Po i kemi verifikuar. Dhe jo, tha, unë do dërgoj kontrolin e shtetit, tha. Dhe në qoftë se nuk janë kështu, si thonë ju, të gjedi vrim ku të fudeni. Dhe mbylli telefona ju, ne, Niko, të redaktori më tha më mëzumirë me gjithë tjetër po burët me këta se e kemë dhe ne pritëshim të ashi sa të kthehet kontroli. Fatmirësisht, kontroli kështë gjithu dhe qatë të tjerë më shumë nga ta që kisha shkrojtër unë, edhe një 3-4 nga ta, po të shukosh koleksionë e Ostenit është dhe lisa që bëjnë përgjigje nga ta. Edhe një 3-4 i kishin futur brënda, do me dhe në kishin proceduar. Me rënjën e sistemit, rastësisht takoj në rrugë një person që punon në sigurim në shtetit. Dhe më thotë, Fatmir e diti që kur ju mbyllni zyrat e Ostenit, ne i hapnim dhe vendosim në përtryeza çinka poshtryeza. Çfarë flet më thoshë? Po, më thotë, i vendosim, thotë. Kemi vendosur edhe në zyrën tënde, unë rria me hysë borë o bojkën. Edhe në zyrën tënde, në zyrën e Dionis Bubanit. Po pse në zyrën e Dionis Bubanit? Aty vinte Niko Tanini. Niko Tanini ka qenë korektori letrar i Zërit Popullit, kur e kam njohur Romën. Dhe e ndiqte sigurimi i shtetit.
dhe me gjithmen më vonë u arrestua për agitacion dhe propagandë. Tema jonë ishte ilustrimet e artikujve, njëkohësisht edhe kopertinat. Faqet e fundit kopertinave i dedikoheshin botës së kapitalizmit, të cilën karikaturistët tanë e kritikonin me plot pasion, dhe faqja e parë ishte kritik ndaj veseve shoqërore dhe fenomeneve negative, të cilat në thojza nuk lën jetën të zhvillohet, të eci shoqërinë komuniste të zhvillohet. Por në fakt ajo ishte thjesht esenci, nuk mund të zhvillohet ajo shoqërinë komuniste, sepse ishte vetë prodhuesi këtyre anëve defekteve i problematikës. Por situata që duhet të binte sistemi dhe pa të bindë fillon të një lloj mentaliteti i ri. Për shkak të shkrimit të Filipit po hapshin, hapshin probleme. Shkrimet e mia jo shumë, sepse unë duke qenë edhe bashkëpunëtor, e ruaja edhe çik veten. Por sigurisht përplasja kishte, binte telefoni, nuk janë të vërteta, janë të vërteta. Por kujtoj me shumë respekt kryedaktorin Niko Nikollën, i cili ishte një mbrojtës i flakt i gazetarëve. Pra, unë gazetar, po isha gazetar i jashtëm, siç ishin edhe shumë të tjerë. E mbronte, pra nuk e shiste gazetarin, bashkëpunëtorin, shkrimin e sillte, verifikonte mirë që është e vërtet dhe nuk e shiste në organet kompetente, komitet ekzekutiv, ku ta dion. Por mos haroni, nuk e di se jeni tri, kritika nuk lejohesh që nga zëvendës ministri e poshtë. Unë jam arkitekt me profesion dhe kjo dëshirë ishte brenda meje. Kështu që duke bërë humorin dhe duke patur aftësinë për ta vizatuar aty, më çonin vetë këmbët në këtë sallë. Aty pasaj gjeta ngrohtësinë, sepse ne ishim tre karikaturistë dhe jemi dy, Blonjat, ishte Sabaudin Xhaferi, Gim Sulaj dhe unë, kështu që kryuam një treshe që ndihmonim dhe zhvillonim njëri tjetrin. Na mësoi revista Osteni që faktin duhet ta kapësh me dorë para se të shkruash, duhet të verifikosh, dhe ky besoj që është një mësim permanent dhe në çdo sistem, në çdo lloj, në çdo vend të botës ku ushtrohet gazetaria, ky mendoj se është parimi kryesor, dhe këtë parim Mosteni, Niko Nikolla dhe gjithë redaktorët e tjerë më të vjetër por edhe më të rinj na e mësuan, dhe prandaj sa herë them që kam punuar në revistën Osteni, më ndjen një lloj gulfimi, krenarie brenda shpirtit tim, dhe më vjen mirë që edhe sot e kësaj dite njerëz që mund të jenë 35 apo 40 vjeç vazhdojnë ta kujtojnë revistën Osteni dhe të shprehen me respekt për ta. Ka patur rast atëherë, ditë kryeministri gjende kalirë në gruri në aqë se kishim të mërë të e pinte e zezra atë kryetarën e kooperatives, nuk e di, e tje, ishin këtyre karaktere, jo sabotime, jo e tje, jo s'punohesh mirë, jo s'realizohesh plani, jo punë armiqësore, kam u flosh, do me dhe më pute shke o senjë atje të dilë të emri ose ashtu, e, kisha ma, fund do me dhe më tërë. Nisja shkrimë, ku kritikoheshin sjellje të ndryshme të ndërtuar, po nuk ishte lehtë, se në ato vite duhej kryeto komiteti partisë, drejtori e shkollës e të tjera, që të ditë ishte figure pastër morale, sidomos për të revista Osteni, dhe të zëri popullit të gjëra kontrolloheshin shumë. I madh përveç se gazetar, ishte edhe poet, sidomos poet me lëmin e satirës dhe humorit, edhe her pas here mbushte faqet e revistës me krijimet e tij satirike, të cilat i kanë qenë njohura për atë kohë, dhe po ti sjellësh kujtesë, ndoshta duket akoma vlera e tyre. Vazhdova të botoj tek Osteni dhe periudha nga fillimi i viteve 60 deri në vitet 90, pasi erdhi demokracia, filluan edhe vetë revista, që ku u të rëndit pak sa, gjersa u zhduk, dhe pasaj filluan të botoj në për gazetat e ndryshme të asaj kohë. Përveç zanafillës së saj si revist, në tërsin e saj duke gërshetuar tekstin dhe fjallën, dhe përmi gjitha imajin, në këtë revist lindi dhe një zhanë e ri artistik, a i që në bot ishte që në fund të viteve 1800, i njohur si komika, apo në Shqip novela grafike. Artist të njohur, të cilët merreshin me ilustrimin e librave për fëmijë, sollën një frym të re dhe ndër të parët që bëri zhanrin e komikës apo novelës grafike në Shqipëri, ishte Agim Faja. Më pas padyshim që edhe artistë të tjerë
e pasuruan këtë zhanër, e çuan më tutje dhe krijuan formën e një shkolle të pashkruar dhe pashprehur, por nëpërmjet imazheve të arritura në revistën Usteni, ishte dhe Enrico Veizi. Unë po ju tregoj vetëm një tregim timin që për ta kuptuar. Regjizori thotë ati e konë madhe ti më gjesh një gjupë të vjetër. Mirë, thaj, mi pa e s'kishe gjupë të vjetër, atë ishin gjitha gjera të reja. Si ku ta gjemë, si ta bëjmë në këti. Shoferi thotë dhe baba im do të ka punu Shargji. Ati edhe ka një gjupë të vjetër që e kam bajtu ati. Po e marë, po e bije, thotë. Shkoj e mori, e soli, po, shumë i mirë, të këtë tamam në duhet, ati. Edhe i thotë kjo sa para, do thot që ta, se duhesh çdo gjë atë dokumentuar, nuk është gjë. Po nuk e duhet, është që do ta hidhje poshtë, është gjumi babait atje. Po nuk e fus dot në llogari pa lek. E fus se fus, o u merr atë iku fare. Aty nga mbrëmja i thot një tjetër regjisorit, i thot një gjë thot ai ekonomati ka lyt mend thot. Si ka lyt mend thot? E ka lyt mend thot. Po si, hadi shikohet atu. Që kishte bërë e, kishte marrë një gjupë të ri, e kishte lidhur mas makinës, edhe e kishte ngarkuar me gurë, edhe e sillte në rrotull në përkino studi e që të vjetrohesh. Ishte i vjetruar vërtet, apo ishte bërë. Mi për ndërkohë këta kishte mbaru punë me gjupin e vjetër që kishte dhënë ai, atëherë një zorë ja vesh këtë ja, edhe thonë, ikë tani shko. Do të tilla probleme kishte mjaftë. Asiri nuk ishte një eksperiencë kështë di qëfar për këtë loj punë, sepse të thash, nuk ishte puna humori. Humori po, po brende politika do të thënë, më te për problemet e kohës, si të thua që ndojë në rrahu, mërëna kohë, mërëna atësaj që të lejon të ajo, do më thënë, si të thua që letërsia e realizmi socialistë atje. Gjarja me e bugur, që maj mëtë nga Osteni është një ngjarje që ka të bëjë me një tip të veçantë që kishim neve si bashkëpunëtor, i cili për të rregulluar rrugën e Shishtavecit, nga Kuksim Shishtavec, mori një autorizim të sajuar të Osteni, shkoi mori kryetarin e Komitetit Ekzekutiv të Kuksit, e hipi në karrocerinë e një zisi, edhe dy orë ca rrugë të pashtruara, e torturoi kryetarin, deri sa mbriti në fund fare dhe i tha, kështu si u shkunde ti, tha, tu shkunde të papundi dy herë në ditë. Në mëngjes kur shkon në Kukës, edhe në bazë dite kur kthehet nga Kuksi. Tani mendoj e vetë se qeqin ka njerës. Kjo ishte gjëja me bukë që ne mërëm vesh atere dhe që mua më ka bërë shumë përshtypje për arsye sepse kryetari me një herë mori masa, kërkoj fondi dhe shtroj rrugën. Ta shikosh tashmë pas kaq shumë vitesh revistën Osteni në atë situatë ku ka qenë, sigurisht që pushteti dhe politika ka nevojë që edhe përmes humorit të ndërtoj ideologjinë e vetë. Pra, ka qenë një revistë pastërtisht politike, ideologjike. Sigurisht që në këtë revistë ka pas karikatura shumë të mira dhe unë mendoj që edhe unë si lexuese kur të sjell në kujtesë ne shkonim më parë te karikatura se tek fjala dhe në një farë mënyrë fjala vishte karikaturën, por ishte ajo karikatura dhe ngjyra, sepse ishte edhe një revistë me ngjyra, ishte karikatura që na tërhiqte më së shumti, ka qenë një revistë mirëfilli politike, por keni parasysh, edhe në revistë mirëfilli politike nuk mund të kritikohej dhe të shpotitej, po themi aparati qendror, komiteti qendror, ministrat, niveli i humorit dhe i satirës shkonte deri tek shfaqjet e huaja, po themi kooperativat bujësore, mos realizimi i normave ose i rezultateve vjetore, etja për pak karrierë, si edhe nga imperializmi, pra këto ishte lufta e brëndshme, por dhe lufta e jashme që ishte imperializmi amerikan, borgjezët e huaj e tjerë. Pra, unë mendoj që do të mbetet një nga revistat që politike, humorës satirike që kanë shënuar një stat të vetin kulmor në rënjosit të politikës dhe të programit ideologjik të pushtetit, por sigurisht edhe për lexuesin e atyre viteve, po edhe për timin që tashmë më ushqyer me leximit të tjera, do të na mbetet në kujtesë imazhet e kësaj reviste më shumë se përmbajtja mirëfilli ideologjike që ka patur. I shkruaja të gjitha, nuk kishte kufizim për temat. Ne kishim një plan, merreshim ato dhe në fund bëj seleksionimi i materialeve të mbledhura se ky ka qenë edhe si thua ajo që dallonte, kjo ka qenë ajo që dallonte Ostenin nga shumë gazeta të strukturuara siç ishte Zëri i Popullit, siç ishin të tjerat. Osteni kishte një mënyrë të tillë të funksionimit.
aty unë isha edhe korespondenti, edhe redaktori i materialit tim. Nëse ky material qykoj i vlefshëm nga redaksia, i botoj. Kjo është ajo që na dalon të ne. Se një dilte njërë në dy javë. Ma dje ishte Sahat Zviceran në këtë pikë. Do me thënë, nuk mund të bëj shaka me Ostenin. Ne kishte raste që me Niko Nikollën rinim duke pirë dhe duke përqejf deri në 12 natës, dhe të nesem në ai nuk na njifte fare, nëse nuk i kishim quar materialet, na i binde tavolinës dhe bënde namin. Do me thënë, ishte shumë korekt me kohën e daljes revistës. Unë mendoj që dalimi midis humorit që bëj atere, me humorin që bëhet sot, është i vogël. Po të kemi parasysh shokun Zylo, të drejtora Gollit, shkëlqimi dhe rënja shokut Zylo. Në asnjë vend nuk do ta botonte dot librin. Nuk do ta botonte dot as i libër dhe as i pjesë. Vetëm Osteni ja krijoi mundësinë që libri të botohet pjesë-pjesë dhe pastaj mori qytetarinë. Kjo do të thënë tregonte se Osteni kishte një do ta quaja në thonjza preferencë nga regjimi. Shumë njerëz i kam dëgjuar që ai shërbente Osteni regjimit apo si shërbente Osteni regjimit. Unë kam përshtypjen që në atë kohë, edhe sot, të gjitha gjërat që bëhen për të shërbyer atë që është sipër. Madje edhe të vdekurit i shërbenin regjimit, sepse ishin shembull i mirë për ata heronjt që ishin. Por edhe të burgosurit i shërbenin regjimit, sepse me shembullin e tyre regjimi thoshte kujdese, shiko kush është pati juaj. Do me thënë, të gjithë i shërbenin regjimit në mënyrën e tyre. Kështu që nuk mund të thuash, askush nuk mund të thotë që nuk i shërbente. Problemi është, sa dhe si i shërbente? Një Robaqep se këtu në Tiranë bëron një shkrim dikur, e kritikova atë sepse ajo abuzonte me metrat e këtyre kadifeve territali që çonin qytetarët, pra nëse qoje kaq, ajo nxirrte për dy palë patallona dhe i shiste. Unë bëra një fejton. E botoj, e pëlqyer shumë atë, e botoj dhe dikush ishte treguar, unë kisha me pseudonim inicialit e emrit Lula, kështu botoj her pas here, dhe dikush ishte treguar që është filani, dhe unë u futa tek ajo rrobëqepsia me mendimin se smje. Ajo më tha ku jem, atë tha se do të qeras, pse thash? Tha, po dhe unë kam 20 e sa vjet, më të keqe nona, tha që smje, dali e remin gazeta, ti më dorën gazeta, unë ta di për nerdi. Çmimet ishin modest nga pikpamja financiare, por kënaqësia më e madhe ishte ajo diploma që e bënin kaq të bukur dhe të ndryshme nga viti në vit. Unë kam bashkëpunuar rregullisht me dy pseudonime dhe me emër timin që nga viti 1968. Lajmi më i keq që mbaj mend nga Osteni është vdekja e Nikos, megjithëse Osteni kishte dhënë shpirt me kohë me ikjen e Nikos. Kur vdek Nikos në 2006, kam qenë në Bukurisht se aty jam, ishte një lajmë që unë tem gjithmonë për gurë kam baruar, kam studuar, jam një një gjëllok për gurë, nuk jam. E ndjeva ka që thellë sa, po ju them nuk e exageroj, për jaftë të tëra, nuk mi që nga mendja, se duke mos ngushulluar e me shokët e miqë, që ishin këtu në Shqipëri, unë isha atje. A i kështë bëtuar një tregim Petro Markos, e cili nuk është parë në së të mirë se duket nga Komiteti Qendror. Dhe ndërkohë revista kishte filluar të shtypej. Kishte filluar të shtypej kopertina dhe kishte filluar të vazhdonin dhe faqin të tjera të revistës. Shko në redaksi dhe merë një tregim tjetër, se mendojnë për gjë bëjmë me plumë, nuk ishte ka qkollaj sa qikim një gjërë atë sot. E merë dhe thotë, sa kopje Osteni janë shtypur, nuk e di, presupozojmë që ishte shtypur 10.000. Atëherë heq tregimin e Petros dhe vendos tregimin tjetër. Dhe dalin dy revista Osteni, presupozojmë 10.000 me tregimin e Petro Markos dhe 15.000 pa tregimin e Petro Markos. Dhe këtë që nuk ishte me tregimin e Petros, e qënë Komiteti Qendror, në Tiranë, në Durrës, në këto rrethet, ndërsa pjesën tjetër ai e çon në rrethet të tjera ku mund të mos lexohe ose mos kapi. Megjithatë ishin një tikë më depresa dhe kështu ka vepruar gjithmonë. Pra,
Unë do të dëgjoja shumë dhe kultivimin që i ka bërë gazetarëve dhe edhe karikaturive në një farë mënyrë se si është munduar ai të pasionin e tij për gazetarinë ta kultivoj tashmë në një sferë tjetër siç është humori. Dhe gjithmonë thosë që një gazetar i mirë duhet të ketë tre burime. Dy burime të nxjerrit dhe një burim të tretë ta ketë për momente decisive kur duhet, sepse duheshe sigurisht që sidomos te kjo revistë duheshe të vetë mbroshe në çfarë do lloj forme. Me sa më mend, sa ka vetë 30 ca vite nuk për fakultetin e mjekësisë, që fakulteti i mjekësisë nuk nxjerr mjek, por nxjerr infermier. Domethënë janë ca tema, të cilat janë pavarësisht sistemit, janë shumë aktuale dhe sot, sa dhe sot e njëjta situatë vazhdon. Dhe u bëhet atë një gjurë bie madhe dhe dekani i fakultetit i shkon me revolë në redaksi dhe janë nxjerrë do të vrasë, thotë po mirë, thotë profesor. Të gjithë do vdesin një ditë. A kanë derë më të matë që unë të vdes nga dora një profesori si të nderuar si ty? E çarmatos. Pra gazetari, unë duhet të regoj me qënë se i përkasin këtë profesione. Gazetari duhet tjetë psikolog shumë të madhe, duhet tjetë njëri me zemër shumë të madhe. Gjë që unë nuk e hasë sot në Shqipëri. Si reagoj profesori? U çarmatos, sigurisht dhe përqafoj. Roga ka qënë me lekte, me vlerën e legu të atëshëm. 6.700 lekë. Po kishim edhe dieta dhe Osteni nuk ka qenë keq edhe me honoraret. Nuk e dija, mund ta them. Thuaj se sta dëgjoj një. Ka qenë një bashkëpunëtor i revistës, Niko Çika. Ishte një burr shumë i rregullt, më duket se ishte korçar, më duket, nuk e di mirë. Ka ndruar jetën deri. Ai vinte vazhdimisht, madje edhe 2-3 herë në ditë të takoje sepse unë kisha dhe afër revistën dhe shkoj edhe unë shpesh aty, kisha dhe shokët, Fatmir Selimin, Filip Çakulin, i kisha miq ata. Niko sa herë na takon të thoshte, i mora honoraret, i thosha unë akoma si ke marr. Na kthe. Edhe më jep një prezervativ. I mbante në përxhepa ne bashkëpunëtorëve, këtë gjë e bonte me ne bashkëpunëtorët, merre një prezervativ. Jan honoraret e revistës. Karikatura ishte pak e paguar. Dhe bënim humor, unë pata fatin të një dhe Tef Palushin e famshëm Shtjefin, me atë humorin e holl, që thoshte unë do t'i mbledh të gjithë lekët e karikaturës në fund për të bler revistën. Bënde shumë humor Tefa dhe kështu, ishte pa, për kohën, ishte relativisht për ne që ishim dhe të rinj dhe të sapo dalë në punë, një ndim e vogël. Unë kam bërë shumë karikatura atëre, duke marrë shkas dhe në plenumet e partisë dhe në artikuj se në vini të organizuar kështu me gazeta, brutal. Edhe unë që ledzoja kuri, ledzoja këshu shkarazi. Po si mund të kritikosh diçka kur thot që të gjithë prodhimet janë të realizuar, gruri realizuar, mishi realizuar, driti realizuar, drita të realizuar, uj realizuar, shikarën sa shdonim ne, dijem e ka ngrohur sa shdonim ne, s'ka qina si nxeta sa shu, dhe me thënë përsi në këtë vëndin tonë, po ndodhë një mrekulli shëgjërore dhe natyrore. E qa kritike mund t'i bësh këti sistemi, ku ishte këshu me lente ndi ingrandimento që të shikon dhe se qa më bëhe, dhe qa kështë kritikuar. Brënda një sistemi ku propaganda kishte bërë të sajën, Hosteini luajti një rol të rëndësishëm përsa i përket mendimit krijues, si në fjalë, ashtu dhe në imazh. Unë besoj që kjo revist shumë interesante, sidomos me ngjyra, dhe një vorbulle ku ishte e vështirë të punoje me media, ajo pati impaktin e vetë mendor në shoqërinë shqiptare. Bashk do të shihemi në shkurt e shqip të tjera.